përfituesi të bursave nga Komuna e Mitrovicës kanë nënshkruar sot kontratën para kryetuarit të Komunës Agim Bahtiri me të cilën ata do të përfitojnë nga 70 euro në muaj për periudhën janar-shtator të vitit 2014. Kryetari Bahtiri me rastin e nënshkrimit të bursave tha se nga Komisioni për ndarjen e bursave janë përzgjedhur më të mirët ndër studentët e dalluar. Ai tha se është shumë e rëndësishme që studentëve t'ju ndihmohet gjatë studimeve të tyre. Sipas tij, edhe në të ardhmen komuna do të vazhdoj të ndihmoj studentët si me përkrahje financiare ashtu edhe në format të tjera. Dhëmë për zemës, s'pare të ju prind fatë e shëndetit, të kete shëndetin e përqeshëm dhe apetizazmin për të shkuar për para, sepse mire vetëm me fuqi që ja kryon vetë vetit dhe të kushtum për të hecër për para, ne mundëm me arritë zdo këmë. Dhe unë nuk e kam asë një pikë dyshimit që kjo nuk është shpirtin e juaj, zemrën e juaj, vullnetin e juaj. Dhe unë përshpresoj se ne edhe herë për tomi kene zhjo më të mirët dhe ju të tjerën më të mirët dhe prezëm shumë për juaj. Faleminderit shumë, urime, suksesë. Studentët pas në nënshkrimit të kontratës janë shprehur të jenë të kënaqur me ndarjen e këtyre bursave. Liridon Veliu, studente e vitit të dytë në departamentin e gjuhës angleze, ka thënë se kjo bursë për të është një motiv shtesë për të vazhduar studimet dhe një lehtësim financiar. Përveç këtyre bursave, kryetari i komunës Agim Bahtiri kohë më parë ka publikuar edhe listën prej 10 studentëve të cilët kanë përfituar bursë nga rruga e tij personale.